Selia e Partisë Demokratike Serbe, e cila gjendet në pjesën veriore të Mitrovicës, u doq rreth orës 3 të mëngjesit të sotëm. Ky objekt, siç shihet, pësoi jo pak dëme nga zjarri, pa pasoja në njerëz. Ende nuk dihen motivet dhe autorët e kësaj zjarrvënie. Në vendin e ngjarjes u pan pjestar jo të pak të policisë së Kosovës, të cilët thanë se janë duke bërë ekspertizën për të hetuar rastin. Por kryetari kësaj partie Marko Jakšić akuzon qeverinë e Serbisë dhe kryeministin Aleksandar Vučić për sulmin ndaj selisë së kësaj partie në veri të Mitrovicës. Kjo që shihet këtu që kam betur janë zyrat e deputetit të parlamentit të Serbis Slavisa Aristić, po ashtu janë hapsira televizijës populore ADEU dhe hapsira të shoqatës së miqësisë serboruse. Ne jemi të njohur për qëndrimet tona kritike kundër pushtetit aktual në Beograd, para së gjithash Aleksandar Vučićit dhe pikrisht dje është publikuar një tekst i yni për ngjarjet rrethurës, murit dhe psikozës së luftës që kam pretëruar. Dhe unë, si njëri serios 65 vjeçar, mendoj se prapa krejt kësaj qëndron Aleksandar Vučić. Jakšić thekson se incidenti në selinë e kësaj partie tregon qartë se siguria për qytetarët e veriut të Mitrovicës është e rrezikuar nga vetë serbët. Fatkeqësisht, ky është një shembull se si ai konfrontohet me serbët dhe nuk po mund ta kuptoj se pas 17 vjetëve, duke pasur parasysh se jam njëri ndër ata që e kam mbrojtur këtë qytet, se serbët do ta bëjnë një gjë të tillë dhe do t'i djegin këto zyre. Incidenti në selinë e Partisë Demokratike Serbe vjen 2 ditë pas rënimit të murit afër urës mbi Ibër, ku sot filloi ndërtimi një pjese të projektit të BE-s për rivitalizimin e kësaj ure për lëvizje të lirë të qytetarëve nga të dy anët e qytetit.